blokimi informacionit, veprimi këtij grupi strukturuar me regji është provë asgjësuese e një faji i cili nuk mund të fshihet, nuk mund të manipulohet dhe nuk mund të i shpëtoj hetimit deri në fund, pavarësisht nga qëndrimi si pjesë e grupit për fatkeq dhe i prokurorisë e cila ka vendosur mos fillimin, por që është thjesht vetëm një moment që rëndon prokurorin, por asë nuk e fshe, asë nuk e mohon dot të vërtetën e ngjarje e shkeljeve shumë të rënda ligjore, shkeljeve të vërteta penale që kanë konsumuar të gjithë me radhë që nga autoriteti e deri për fatkeq dhe kuvendi i Shqipërisë, i cili është bërë pjesë totale e këtij grupi strukturuar që vepron me qëllime politike, me qëllime shantazhi për të goditur jo thjesht dhe vetëm kryetarin e Partisë Lirisë, zotin Irmeta, kuptohet ishte një goditje që dështoi pa filluar, po synimi ka qenë për të goditur pluralizmin në Shqipëri.